Një nga temat më të nxehta të ditëve të fundit ka qenë përjashtimi i Gjergj Muzakës nga lista e lojtarëve të Tiranës, çka thuajse ka zyrtarizuar divorcin e tij me klubin. Në lidhje me çështjen Muzaka u shpreh në studion Oraskaner, presidenti i Bardhë Bluve Refik Halili, i cili nuk i kurseu as replikat me vetë lojtarin, që kërkoi të ndërhynte në lidhje telefonike për të sqaruar situatën e kontratës. Në rast se lojtari do të bëhet i paaf për të luajtur në rast dëmtimi apo smundje, përfshirë edhe smundje çrregullime mendore, futbollisti do të paguhet për 4 muajsh, jo më shumë se 4 muaj, kur do me thënë ky është pra i dëmtuar. Unë do të ajap se kartoni nuk blet 50 milion, se ti nuk e qenë Maradona. Kush është gjinjeshtë e hapur? Gjinjeshtë e hapur është punë e kartonit një, do të faktojte, do të qëjmë dherin funden dhomë në konflikteve. Unë së kam bërë pati as presidentit, as klubit Tirana. Unë kam bërë thjesht një kërkesë zyrtare për pagat e prapambetura, nuk i kam bërë pati. Pyte sa i ke rogën, unë për ju pyte sa mu i kam pa u pagu. Gjegji, të gjitha që janë pa paguar, edhe sa ke ti pa u paguar, dhe sa ke marë tepër dhe mangët, tani po të kujtoj edhe një gjë tjetër. Të kesh turp, që prap edhe në media, thua që unë në ditën që u dëmtova, unë ti kam dhonë lekët që ke ikur, e më ke thonë, unë do shkoj për më një mon iglitare, do të shkoj të bëj operacionin atje, sepse ato janë shumë të mirë. Ta them unë mendimin e josës, mua më thotë, ky e ka fiku motorin, ka ko. Më pas, presidenti Halili deklaroj se nuk ka ndërmend të hiqë dorë nga klubi kryeqytetës, dhe se nuk ka pasur kontakte me asnjë investitor për shitjen e aksioneve që ai disponon. Disinformimi është shumë i madh, zoti Çaçan. Nuk ma merr mendje që kastrati të futet ke futbolli, por unë nuk kam pasur kur takim me kastratin për këtë punë, nuk jam takuar, kam një vit e gjysë pa u pa. Nuk dërzomën, sa t'jem gjallë, ke Tirana do m'kena aty. Numër një i Bardhë Bluve zbuloj se në zyrat e klubit kanë bëritur një sër ofertash për Mervejin Doky, ku shifra minimale që ofrohet për të është 700.000 euro. Futbolistin Mervej që unë kam dëgjuar që thonë që do të ashesi, do të amari, kam një lumë kërkesash, minimalja e pagesës kartonit që bëjnë propozim është 700.000 euro. Me gjithë se Tirana ka një distancë për 9 pikësh me kreun, presidenti Bardhë Bluve Refik Halili theksoj se ka ende besim të këtitulli. Unë jam optimist nga natyra dhe besoj, sepse kampionati është i gjatë, ne duhet i marrim ndeshjet me rallë. Tirana është klubi më i suksesshëm në Shqipëri me 24 tituj kampion. Megjithatë, që nga edicioni 2008-2009, Bardhë Bluve nuk e provojnë më shijen e triumfit në kampionat.